Kriza energjetike e kthyer tashmë në një shëllësim për të gjitha shtetet europiane, ka marrë vëmendjen e detajat dhe më të ngushtë në ato se të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pas një takimi të zhvilluar në selin Aleancës Atlantike të veriut në Bruxelles, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken në një deklaratë premtoi mbështetje. Ne nuk do t'i lëmë një shtan europian në të ftohtë. Kjo është koha për të zgjedhur të lini pasvarësi nga energjia ruse, të cilën Moskva nuk do të ndalë kurrë ta përdorë si shantazh dhe të vazhdoni me tranzicionin energjetik. Në këtë moment, ne nuk e shohim nga dëshmërinë e Rusisë për të rifilluar diplomacinë. Uniteti ynë është thelbësor për arritjen e qëllimeve, rritjen e presionit ndaj Rusisë dhe sigurimin që Ukraina të jetë në një pozicion më të fortë kur të rifillojë negociatat, duke patur parasysh se lufta do të përfundojë kur të ketë një marrëveshje mes Kievit dhe Moskës. Blinken parashikoi konflikt të gjatë Rusi-Ukrainë, ndërsa tha se shenjat e para të kundërofensivës ukrainase janë pozitive, pasi forcat armatosura të Kievit po bëjnë përparim të prekshëm në Kherson dhe Kharkiv. Ukraina i ka rezistuar goditjes dhe tani po përgjigjet, sigurisht falëndimës son sepse lufton për lirin, tha Blinken në selinë e NATO-s në Bruxelles.